Mirëmbrëma, mirëmbrëma, mirë se erdhët në Open, mirë se erdhët në News Account, të nderuar teleshikues. Takohemi sonte për zhvillimet e fundjavës, sigurisht Kongresi i Partisë Socialiste do të jetë në fokus të programit Open sonte në Kongresin e zgjedhjes. Kryeministri Rama njoftoi ndryshimet në kupolën kryesore drejtuese të mashtrancës në kuvend, duke njoftuar Elisa Spiropalin që zëvendëson Lindita Nikollën si kryetare të parlamentit në legislaturën tjetër. Lëvizjet prekën edhe qeverinë, kemi parë lëvizje edhe aty. Më e bushme është lëvizja e ministrit të brendshëm Taulant Balla, i cili shkon dhe postohet si ministër shteti për parlamentin. Tre emra të rinj pa profil politik të paktën deri tani kanë marrë tre ministri të tjera të rëndësishme: financat, mbrojtjen dhe punët e brendshme. Siç ka ndodhur edhe në rastet e përparshme, pa kryeministrin nuk dha asnjë shpjegim për ikjet apo mbrritjet e reja në kabinetin e tij qeveritar, edhe pse sigurisht postet ministrore janë poste me rëndësi dhe interes publik. Ajo që bie në sy është fakti që tre ministrit, këto të fundit që përmenda, merren nga tre profile të reja të, le të themi kështu, të papërfolur, të pakonsumuar. Disa nga ministrit më të rëndësishme në vend u shkojnë tre persona me profil teknik, pra ekspertësh, nëse mund ta quajmë kështu. Pse kjo zgjedhje e Ramës, cilat janë prapaskenat e ndryshimeve në qeveri dhe prapaskenat e Kongresit, nëse të tilla ka? Do të hapim një diskutim me Fatos Lubonjën. Mirëmbrëma. Mirë se erdhe, Adriatik Lapa e koordinator i Lëvizjes Politike Shqipëria bëhet. Mirëmbrëma. Mirë se erdhe, Fitim Cekti, pedagog politolog. Mirëmbrëma. Mirë se erdhe, Arion Sulo, gazetar, analist. Mirëmbrëma. Mirë se erdhet. Pas pak do ju prezantoj edhe një lidhje Skype. E fillojmë me materialin ton të parë, ndryshimet në qeveri, emrat e rinj, profilet e reja. Ta shohim. Punimet e Kongresit të Partisë Socialiste, kryeministri Rama i shfrytëzoi të dielën për të lajmëruar disa ndryshime të rëndësishme, por edhe surprizë në kabinetin e tij qeveritar, por edhe në kuvend. Taulant Balla, Niko Peleshi dhe Ervin Mete u larguan nga qeveria për të zëvendësuar me tre emra të rinj: Ervin Hoxha, Petrit Malaj dhe Piro Vengu. Tre emra jo me profil politik, por profil teknik që kanë mbajtur poste të drejtorëve në sektor të rëndësishëm. Ndryshimi më surpriz ishte ai i Taulant Ballës, i cili nuk do të jetë më ministri i brendshëm, por do të marrë postin e ministrit të shtetit pa portofol për marrëdhënien me parlamentin, karrige të cilën e mbante Elisa Spiropali. Karriera e Ballës në krye të ministrisë së brendshme zgjati një vit, korrik 2023, korrik 2024. Për vendin e tij si ministri i brendshëm, Rama propozoi Ervin Hoxhën, i cili kishte vetëm 8 muaj në krye të IKMT-s. I emëruar në nëntor 2023 në postin e drejtorit të Inspektoriatit Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit, Hoxha për 20 vite ka shërbyer në detyra të ndryshme shtetërore, nga niveli ekzekutues deri në nivele të larta drejtimi në institucione qendrore. Ndërsa për Ervin Meten, karriera në krye të Ministrisë së Financave zgjati 10 muaj, shtator 2023, korrik 2024. Në vend të tij, Rama propozoi si ministër të Financave Petrit Malaj, aktualisht kreu i Agjencisë Kombëtare të Burimeve Natyrore dhe me një përvojë të pasur punë në sistemin bankar në Shqipëri. Në krye të Ministrisë së Mbrojtjes do të vijë Piro Vengu, i cili deri më tani ka mbajtur detyrën e drejtorit të Autoritetit Portual Durrës, para prirë me detyra dhe poste të rëndësishme në qeveri si drejtor kabineti në ministrinë e jashtme. I themi mbrëma Dartan Hoxhës, analist në lidhje Skype. Mbrëma. Mbrëma, Emi. Mbrëma, falinderit. Duhet ta filloj me Lubonjën. Lubonja, si pe ndryshimet e ministrave, propozimin për Spiropalin, gjithashtu sekretar e re kuvendit? Si të tërë, jo vetëm thjesht ndryshimet, unë shikoj një gjë që kemi kohë që e shikojmë, domethënë janë dy pamje: skena dhe prapaskena. Domethënë ose dukja, aparenca edhe substanca, thot Machiavelli. Në politikë analizat më të mira i bën ai që dallon aparencën nga substanca, domethënë. Qose do bëjmë këtë, domethënë, aparenca ishte ajo që e dim, ne jemi më të mirët, ne jemi Partia Socialiste, edhe kemi një defekt, por megjithatë krasi me të tjerët jemi shumë lart. Një unitet, sikur duket, sikur gjithë bashkë rreth liderit të partisë, Duart Rokitje, lideri që flet për në një lloj fjalimi programatik,
thoshen në kohën e Enver Hoxhës, fjalimi programatik, sepse bën programin deri në vitin 2030 e më tej. Kjo është aparenca, dukja, propaganda, ose skena. Prapa skena është pastaj ajo që ne tentojmë të fusim kokën, të shofim, të kuptojmë, por që është e mbuluar. Dhe ajo është thelbi i gjës, që ne duhet të dim dhe nuk e dim dot. Pra, nuk është çështja, u ndruan këta, së ndruan këta, të bëjmë biografinë këtyre, por pse u hoqën e para, dhe si shtatë ju, rasti Balla është një, është kryesor. Do më në qovë se kishte lajmë këtu, mbrapa gjithë kësaj fasade, lajmë e ishte heqe e Teolant Ballës. Dhe ne nuk dim asgjë, pse u hoqë Teolant Balla. Shu, thashe theme portalesh njën tjetërën dim, mund t'i themi dhe këtu, ndoshta. Në themi t'i edhe. Ka disa variante, kuptan, a? Por, të gjithë janë shqetsus. Dhe unë mendoj që është për të shqetsuar pse hiqet ky, jo vetë mënyra si u hoqë, po dhe pse hiqet, sepse është me interes publik, nuk është problemi se, po themi, fëu diku bëri një shkelje ku diun x kot banale personale apo ku diun, është një çështje që ka të bëjë me sistemin e ngritur. Pra, një teori që kam dëgjuar unë, le të më thonë tjerët nëse kanë dhe të tjera, është që i ka dalë emri tek ajo Metamorfoza, për shembull, ëh, dhe pritet që ka dalë emri ke Metamorfoza, ministri i brendshëm. Një teori tjetër që kundërshton me këtë është që ka folë të Amerikanët, thonë ca. Që ka folë të Amerikanët, a shumë? Do më thënë që kure kanë pyetur Amerikanët, dhe këta janë prapa skenë, dhe këta Amerikanët, nuk e dim, ne janë prapa skenë, ne nuk i shofim. Apo jo, pra da e themë është që është i prapa skenë, në qofë se janë, edhe kjo se dim të manë. Sepse e kanë pyetur orë këta ministra, këta drejtorët e këta, dhe ky, si kur pas ka thënë që ata i cakton shefi, nuk i caktoj unë. Nuk po them se është e vërtet. Qartë. Sa pastaj e lidhin me Erion Velin dhe sa tjerë e lidhin me Toyota Yaris-in, me atë të famshmen Toyota Yaris-i, ku ndonë prokurori Vlorës që arrestua e kudiuna ndë e këtej. Të gjitha kanë të bënë me hipoteza që janë shumë shqetësuese për vendin, në kuptimin e asaj. Nëse janë vërtet, apo. Kjo është kryesore. Pastaj ka e gjëra tjera që lidhen me shqetësin tjetër që unë shikoj, është qa partia është kjo, funksionon kjo partia, apo ka vetëm një lider dhe gjithë janë që vetëm për duartë orkider liderin. Se është roni të? E që këptim? E para kemi 10-15 vjetë që s'ka bërë zgjedhje kryetari, po e marë përgjësit. Del aty as kush nuk i thotë për këto probleme, apo probleme tjera që ka vëndi, mbledhje partije, ka halë, ata vinë janë delegat nga gjithë vëndet. Apo jo, ka halë pa fund ky Milet. Absolutisht asë gjë, asë nuk i kërkon logari për këta, ore, pse u hoqën këta? Pse u hoqën? Ta dim dhe ne si partise. Apo jo, absolutisht jo. Nuk po flasë pastaj për problemet e tjera që ka vëndi që bëtë sot pashët o thumanës, më dhëmë shkandal, po se fletë për sistem dhe ajo e thumanës, që ti ke marë, e ke marë ndorë shtetin, edhe i trajtoj njerëzit si miza, dhe ju mbyllë edhe rrugën ku do ti, si do ti i mbyllë aty, që të marri legët aji që nga vënd traune, ku di unë, dhe tjerë trajtojnë si miza. Edhe kjo ka të bëjmë në demokracinë. Apo jo, partia, dikusha ne nga thumana, kishtë në delegatë aty, që marrin votën nga thumana, apo ku di unë, që a janë ata. Gjuat një, absolutisht, duar të rokitje edhe lideri që fletë dhe në fund thotë, ministrat, pastaj kjo tjetra, këta ministrat, si u hoqën se ca i pashë që thuet që nuk e dinin fare. E tha vetë, Peleshi. Peleshi e tha vetë, se dinin. Tani, a ka mundësi që tjetë parti kjo, ma? Ore, vetëm për njerë zilik, njerë ti thuat i tjetë që ke bashkëpunu, shiko se unë ka menu të të ndrojë, si të duket këj vëndi këtu, apo jo? Se më thëtë, se bëjdojtë më këtë vënd, nuk du, ose nuk du, jo mërë jo. Kuptonë, këta do më dhëmë si kur tjenë makina, robot që i komandonë ky, si kur s'kanë asë vendim më, asë gjë, si u cëktohën njerëzit dhe ikë ka njerëzit dhe u vikën kështu. Pa një, pse u hoqë ky? A meriton të higjet ky Taulanti? Apo s'meriton? Fjallë vjenë, e? Apo ky Ministri i Financave, që më thanë që pas ka një dy mastera ka maruar dhe në Harvard dhe ku di unë.
Njeri Zoti thon intelektualisht ka qenë student i shkëlqyer, thon mu. Kështu më tha një që njifte. Ashtu, ka, këto i ka. Tashi, për zotësi, më të mirë se ky me Harvard, domthonë edhe me, ku diun, London School of, ku diun, siç janë ato of economics. Kupton ti? Ti ku ti gjesh? Ikën kështu. Ç'a bëri? Apo jo? Mirë apo ose keq? Këta vet as nuk flasin fare. Ikën edhe janë omerta komplet. S'dihet pse i kanë hequr, po në rregull thon. No? Domthonë, kjo është një anomali totale e asaj se si funksionon vendi politika në këtë vend për mua. Zeti, faktin që nuk u dha asnjë shpjegim, po